Për para antarve të këshillit të lartë të prokuroris, Kryeprokurori Olsian Çela e konsideroi 2021-in një vit të vështirë për prokurorin, jo vetëm prej pandemisë Covid, por edhe për shkak të boshllëkut të krijuar në sistem nga vetingu. Për Kryeprokurorin Çela, viti 2021 tregoi nevojën e ndryshimeve ligjore, një prej cilave rishikimi i pozicionit të gjyqtarit paraprak, që sipas Kryeprokurorit është kthyer në një prokuror rrethi. Ka nevojë për rishikim pasi gjyqtari seancë paraprake në fund fundit nuk është përgjegjës për hetimin siç është prokurori. Ai është një kontroll usi hetimit. Roli që është dhënë tashmë gjyqtarit seancë paraprake, mënyrën se si e ka parashikuar ligji, e bën atë në një kontrollues të hetimit dhe drejtues të hetimit. Nëse një gjyqtar, le të themi, një herë del nga zyra si gjyqtar dhe herën tjetër del si prokuror, Numri 1 i prokurorisë nuk pranoi të bëhej pjesë e debatit publik të javës së shkuar mbi deklaratat sulmuese të qeverisë ndaj SPAK, duke mos dhënë koment për rastin, por asnjë vlerësim për punën e prokurorisë oposaçme. Sepse analizën e punës së SPAK-ut e bën Këshilli i Lartë i Prokurorisë, e bën Parlamenti i Shqipërisë, nuk e bën prokurori përgjithësisht. Për ne bashkëpunimi në ato terma bashkëpunimi që përcakton ligji ka qenë shumë pozitiv. Projekti i hartës së re gjyqësore ishte pozitiv për kryeprokurorin. Pasi sipas tij do të minimizonte dëmin e shkaktuar nga largimet e prokurorëve nga vetingu. Gjatë raportimit në KLP, Çela tha se për të ndihmuar situatën ka gjetur mbështetje për rritjen e numrit të oficerëve të policisë gjyqësore, por foli me rezerva për cilësinë e disa prej atyre që janë aktualisht në sistem. Sipas raportit vjetor, gjatë vitit të kaluar në prokuroritë e zakonshme në vend mungonin 116 prokurorë në total.